Gjashmetvjetori i Kosovës, një kujtim për bukurinë dhe dardaninë e Kosovës. Në këtë ditë të veçantë, populli i Kosovës përshëndet me krenari gjashmetvjetorin e pavarësisë së tyre. Është një moment për të reflektuar mbi rrugën e gjatë dhe sfidat e përballuara në këtë udhkryq historik. Kosova, një vend me një trashëgimi të pasur kulturore dhe një popull të zjarrt për liri, ka kaluar nëpër një udhkryq të vështirë për të arritur këtë pavarësi të qëndrueshme. Gjatë dekadave, historia e Kosovës shkruar vuajtje dhe rezistencë. Populli i Kosovës ka përjetuar periudha të zunda, duke filluar nga okupimi i vazhdueshëm, deri te konflikti i armatosur dhe përfundimisht shpallja e pavarësisë. Ky udhëtim i vështirë është simboli i vullnetit të përkushtuar të popullit kosovar për të jetuar në një vend të lirë dhe të pavarur. Dardania, si që quhet shpesh Kosova, është një vend me një trashëgimie të pasur historike dhe kulturore. Qytetet e lashta si Prishtina, Prizreni dhe Gjakova janë qendra të njohura kulturore dhe historike që kanë kontribuar në formimin e identitetit të Kosovës. Këtë trashëgimi e pasur është pasuri e çmuar për të gjithë popullin e Kosovës dhe burim frymëzimi për të ardhmen. Megjithatë, përveç pasurisë kulturore dhe historike, Kosova është gjithashtu një vend me një potencial të madh për zhvillim dhe përparim. Pas pavarësisë, vendi ka bërë hapa të mëdhenjë drejt integrimit të plotë të tij dhe është duke u përpjekur për të krijuar një shoqëri të qëndrueshme dhe të zhvilluar. Investimet në arsim, infrastrukturë dhe ekonomi po ndihmojnë në rritjen e potencialit të vendit për të sjellë prosperitet për të gjithë qytetarët e tij. Në këtë moment të kujtimit dhe reflektimit është e rëndësishme për të përmendur edhe sfidat e ardhshme që Kosova do të përballet me to. Procesi i ndërtimit të një shteti të qëndrueshëm dhe të funksionueshëm është një sfidë komplekse, por në përpjekjet e përbashkëta të qytetarëve dhe udhëheqësve të vendit, gjithçka është e mundur. Në këtë moment të madh, të gjithë duhet të përkujtojmë sakrificat e atyre që kanë kontribuar në këtë udhëtim për liri dhe pavarësi. Dëshira dhe përkushtimi i tyre për një të ardhme më të mirë për të gjithë është frymëzimi për të gjithë ne që punojmë drejt një të ardhme më të ndritur për Kosovën. 16-vjetori i pavarësisë është një shënim i rëndësishëm në historinë e Kosovës. Një dëshmi e forcës dhe rezistencës e një populli për të ndryshuar fatin e tyre. Të gjithë bashkë, përshafojmë këtë moment të madh dhe shprehim urimet më të ngrohta për të gjithë popullin e Kosovës, për një të ardhme të ndritur dhe të begat. Urime Dardani, urime Kosova.